të dashur miq, i nderuar kryetar Afrim Gashi, të nderuar lider të Vlenit, zonja dhe zotrinj, motra e vëllezër, shumë të respektuar misafir nga lëvizja vetëvendosje. Vetëm prezenca juaj sonte këtu përcjell të gjithë një mesazh shumë të fuqishëm. Ne përfaqësojmë zërin e fuqishëm të kohës, zërin e Dardanis, zërin e vërtet të shqiptarve, kurse ata tjerët që hinë ngarë duke ndryshuar çdo herë emrat, nga Mavi, Jeshil, sot Aki, e me levicën Levi Aki, nuk janë asgjë tjetër, nuk janë bashkim, por janë copëzim, janë copëza të një mozaiku të quajtur bota serbe. Janë pobratimat e Mjelkovit e Gruevskit, faqja e zez e jona për këto 2 dekada. Jetojmë në kohën e inteligjencës artificiale dhe në vend që sot flasim për projekte të së ardhmes, ne kemi përballë kundërshtar që merren me fjalor shumë tullët. Duhet merremi me zagar, me lepuj, mos një vlezën, mos një kaç poshtë, mos është fundi juaj politik, është fundi juaj moral dhe turp i përjetshëm për ju. Shqiptarët në vitin 2024 bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, bashkë me Bashkimin Evropian, ju dërguan në opozit për një qëllim të vetëm, të shëroheni nga serbizmi, të shëroheni nga bota serbe, po maazallah nuk ka shërim. Ata vazhdojnë edhe në opozit të bëjnë allazhvereshe me botën serbe, të bëjnë biznese me botën serbe. Po unë ju garantoj se shqiptarët i kanë lexuar dhe shqiptarët kjo prezencë sonte masive këtu garanton se fitoria e Vlenit është e padiskutueshme në çdo komunë. Vetëm një shembull do t'ua jap se Vleni ka punu ma shumë se 20 vitet e qeverisë BDI-s. Vleni legalizoi, rregulloi statusin e medresës Isa Beun Shkup. A BDI dha vendin e Burmali Xhami Serbis për ndërtu i shtëpinë oficerëve serb. Vleni ndërton rrugët që bashkon shqiptarët, që zhvillon shqiptarët. Prandaj, pa mos humbur kohë, me 19 tetor, të gjithë 20 fuqishëm, ta votojmë numrin 7 për fitore spektakulare të shqiptarëve. Faleminderit!